Tani, si çdoherë në lidhjet direkte tona që zhvillojmë qysh nga qytetet të ndryshme të Kosovës, nga kryeqyteti ynë përcjell problematika, përcjell jetën sociale e cila na rrethon. Sot e kemi një personazh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një trajner, quhet Esad Morina, po që po du me zhvillu një bisedë së bashku me Kronin këtë në studio. Kush është Esad e Kroni? Ndoshta për botën e trajnerëve të futbollit është shumë i njohur. Përshëndetje Shqipe edhe njëherë, po në para blokut, sot do ta kemi një intervistë kogja interesante me një prej trajnerëve shqiptarë që vepron jashtë vendit. Esad Morina aktualisht është një prej trajnerëve shqiptarë që vepron në Amerikë, konkretisht në Las Vegas. Për ma shumë informacione besoj që do të na jap vetë Esadi, mirë po, pjesa që na intereson neve sot është edhe ndeshja e Kosovës me Moldavinë. Konkretisht, një periudhë e gjatë e Kosovës pa fitore, po për gjitha këto së bashku do të bisedojmë me Esadin, i cili fillimisht e përshëndes shumë dhe pyet se sa është ora në Las Vegas aktualisht. 10:50 në mbrëmjes, përshëndetje. Përshëndetje, Esad, të na është mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si përshkojnë punët aktualisht në klubin ku jeni aktiv? Për momentin në Hit FC, ku operoj si drejtor i klubit, jemi në një fazë që nuk kemi përjetuar asnjëherë si çdo kënd në vend botës me COVID-19, ku kemi raste non-stop të lojtarëve që do të vazhdu me protokollet të ndryshme që të gjithë të jenë të shëndosh, të jenë negativ në atë aspekt, kështu që po deri tani gjithçka ka shkuar më mirë se që kemi pritur. Me që sot e kemi një lojë interesante të përfaqësuesit Kosovës në futboll, fillimisht dashta me ditë se në qoftë se do të luani me Amerikën ndonjë ditë, a do të ishte përkrahas i Kosovës ai Amerikës? Do të ndojmë përgjithë, po gjithë Kosova gjithon zemër, dohet me zemër gjithmonë dëshirojmë që Kosova të fitojmë, edhe pa dyshim se do t'jem përkrahas i Kosovës. Realisht, ku mendon se është niveli aktual i kombëtarës Kosovës? Është bo një periudhë gjatë pa fitore, konkretisht prej 14 tetorit 2019, me fitoren e Malit Zi, ku shënuan Muriqe dhe Ramani, që nga jo ditë Kosova nuk ka pas fitore, ka pas humbje dhe barazime. Është definitivisht një periudhë e vështirë shumë që Kosova shkon tani, pas disa loja, disa humbjeve, një barazim, dhe një lojë që ka qenë tepër rëndësishme të kualifikohet për kampionat evropian, që e kam shikuar me gjithë qef, pasi që edhe do t'jem pjesë në kampionatin evropian, dhe me kënaqësi e pritësha një fitore, që do t'a shifsha edhe në kampionat, por një gjë tillë nuk ndodhi. Sa i përket të gjitha loja, domethënë mungesa lojtarëve. Le të ndalemi te loja me Maqedoninë, me që veç jemi te loja me Maqedoninë, edhe të dasht me kësaj teme pa dyshim se do të futemi direkt aty. Çka mendon se nuk funksionoi për Kosovën, të e marr parasysh se ka qenë favorite në letër, të themi ashtu? Po, në letër ka qenë favorite, për mendim temin, ajo ka qenë një lojë energji. Di arsyeja se për çfarë arsye, domethënë mungesa lojtarëve ka qenë gjithashtu. Sa i përket statistikave, do 60% në atë lojë jemi kon possession, kundër 40%. Sa i përket pasimeve, ka qenë një përqindje mbi 70%, 75% për Kosovën, një ashtu edhe Maqedonia ka qenë. Për mendim temin dallimi ka qenë lojtari profileve edhe taktika se si Maqedonia e zhvilloi atë lojë. Kemi një sistem i cili zakonisht po përsëritet 4-2-3-1. A mendon se sistemet vendosen bazë formës aktualit lojtarëve apo do të secili lojtar të përshtatet sistemit të trajnerit? Sidomos në këto kushtet kur në momentet caktuar kemi për shembull mungesat shumëta, shkaku i lëndimeve ose si në këtë rast shkaku i pandemisë. Kombëtarja mendoj që gjithmonë do të me pas opsionin 2-3-4. Pa dyshim, sepse lojtarët që janë në prani, janë në kohë të shkurt, nuk ke mundësi të aftësosh ata me nivel maksimum në një
në një sistem që ti ki qef si trajner, nuk ka sikur në një skuadër ku bën përgatitje para sezonale, gjatë sezonit, do të ki kohë shumë ma shumë që të inkuadrosh lojtarin në një sistem që të pëlqen ty ma shumë është favoriti joti. Në këtë rast, unë mendoj që Kosova në bazë profileve të lojtarëve duhet me pas edhe planin BC, por një gjë e tillë nuk është duke ndodhur me reprezentacionin ton. Arsyeja nuk e di pse trajneri zvicran nuk bën ndonjë ndryshim të tillë. A mendon se një plan B ose një plan C do ta mposhte Maqedoninë Kosova me fondin që e ka pas atë lojë, pasi që kemi pas mungesat lojtarëve këtë si Ramani, Muriqi? Unë mendoj që në një lojë shumë kyçe, si ajo lojë, Maqedonia ka qenë në sulm, ka kryer shumë raste. Në atë rast si trajner duhet të shef që ishte një lojë shumë vendimtare dhe do të bësh ndonjë ndryshim, because një gjë e tillë je vetëm ka shpreson në fat, jo në lojë taktike. Dhe për atë mendoj që humbi lojën, sepse vetëm shpresoj që ndoshta fati do të na çojë me tutje, por një gjë e tillë nuk ndodhi. Le të shoh fundit loja me Moldavin. Paraprakisht kemi luajtur prap me Moldavin në stadionin e Parmës, mirë po kësaj radhe do ta zhvillojmë ndeshjen në Prishtinë. Herën e kaluar e kishim një sistem të njëjtë, pra sikur zakonisht 4-2-3-1, ku në port ishte Aro Murić, pastaj në krahun e majt lart Pasharada, Fidan Aliti, Amir Ramani, Mërgim Vojvoda ishin në mbrojtje, dyshja para mbrojtjes ishin Shala Kryeziut, treshja para Shalës dhe Kryeziut, Zeneli Berisha dhe Rashica, dhe në sulm Kololli, mirë po kjo një mbëdhjet që nuk ishte mjaftueshme për me mposhtë Moldavin, pasi që nxerrëm një barazim 1-1, edhe pse i patëm 19 tentime në drejtim të portës. Çka mendon për ndeshjen e sotme? Sot e kemi edhe Muriqin në sulm. Megjithëse herën e kaluar kemi kriju shumë raste, por nuk kemi arrit me bo shumë golla. Qysh mendon se do të rrjedhë ndeshja e sotme? Muriqi definitivisht është një lojtar që ka me qenë këç i kësaj loje, pasi që shënoi gol 2 ndeshjeve të fundit. Është një lojtar që shumë herë duhet gjysmë rasti të shënoj, ku ka munguar një gjë të tillë pa një lojtar të tillë në reprezentacionin e Kosovës gjatë lojëve të fundit. Dhe mendoj që ai do të jetë shpresa jonë në këtë lojë. Sa i përket Moldavis, morali mendoj që është shumë poshtë për momentin, pasi që 5 lojat e fundit kanë vetëm një barazim 4 humbje. Normalisht lojat që kundërshtarit i kanë luajtur me janë shumë më të forta si Italia, Greqia, Slovenia, Rusia, barazoj me Rusin në realitet, por kanë marrë shumë golla. Nga Italia kanë marrë 6, Greqia 2 herë kanë marrë nga 2, Slovenia 4 golla, kështu që besoj që morali i Slovenisë është poshtë, është një gjë që duhet Kosova ta shfrytëzojë në favor, pasi që në prezentacionin tonë së paku kemi pasën disa gola kemi shënuar gjatë 5 lojat fundit, spaku 3 gola, dhe nuk kemi marrur as shumë gola, edhe pse kemi pas mungesa lojtarëve. Për mendim temin, besoj që kjo do të jetë loja kthyese në fitore dhe shpresoj që të vazhdojmë dhe të forcohemi. Këtë grumbullime, patëm rastin të kemi edhe disa lojtarë prej Superligës së Kosovës në kombëtarën e Kosovës, një prej tyre është edhe top golashënuesi i ligës Mirlin Daku. Sa mendon që është e rëndësishme me pas sulmues në formë, pavarësisht nivelit ligave ku luajnë ata? Gjithmonë është e rëndësishme, sepse ajo jep vullnet edhe lojtarëve të ri që janë në sistem të grup moshave të reja, që një gjë do të jetë realitet, si të jenë pjesë e kombëtarës apo të vazhdojnë karrierën jashtë vendit. Por çdo kombëtare dëshiron që spaku 15-16 që i parë informacionit gjithmonë të jetë në ligat më të mëdha të Evropës, si Premier Liga, Bundesliga, French League, La Liga, Emerald, dohet kuptohet që kem dëshirë që lojtarët të jenë me eksperiencët më të mirë në kompeticionet më të forta që ekzistojnë në Evropë, jo vetëm Kosova, po çdo kombëtar dëshiron të ketë lojtarë në këto nivele.
A mendon se Kosova e ka ngrit nivelin deri në atë pikë sa që do të mund të prodhoj lojtarë të kualitetit të reprezentacionit në këtë moment? Aktualisht i kemi 3 apo 4 lojtarë që kanë luajtur edhe në Superligën e Kosovës, mirë po shumica e kontingjentit lojtarëve kanë ardhur prej shteteve të ndryshme europiane. A mendon se edhe në të ardhmen do të përsëritet kjo traditë, pra grumbullimi apo peshkimi për lojtarë të ndryshëm nëpër liga tjera dhe me një farë forme anashkalimi i Superligës? Të dyja të shfrytëzohen në maksimum, se pako ti për rasti edhe lojtarëve nga Kosova, mendoj që ekipet të Superligës Kosovës janë duke trajnerat janë duke bërë çmos me kushtet që i kanë të zhvillojnë lojtarë të nivelit sa më të lartë që të jenë pjesë e kombëtarës së Kosovës, gjithashtu edhe të shesin lojtarë jashtë vendit në ekipe shumë më të mëdha. Sa i përket zhvillimit në sasi të madhe, mendoj që jemi larg një niveli të tillë, pasi që disiplina, struktura organizative për të operuar në nivelin më të lartë mendoj që mungon, kushtet mendoj që mungojnë, por besoj që çdo 2-3 vjet do të kemi spaku 1 deri në 3 lojtarë që do ta bëjnë një kthim të tillë dhe ne të gjithë do të jemi krenar me ta. Vendet fqinjes si Kroacia dhe Serbia njihen për eksportimin e talentit në Europë, ku vit pas viti Kroacia arrin të eksportojë deri në 55 milion euro talent të ndryshëm futbollistik në botë, ndërsa Serbia deri në 45 milion euro brenda vitit. Ku mendon se është dallimi të marrë parasysh sa ata janë fqin tonë? Dallimi është në strukturë, disiplinë, fqinjet kanë arritje të mëdha me shekuj, kanë arritje të mëdha gjatë si në kombëtare, si në ekipet lokale, por na gjithashtu e dim që edhe nga Kosova kemi pas shumë lojtarë të madh si Indjeri Fadil Vokri, shumë emra të mëdha që kanë luajtur në ligën e Jugosllavisë, dhe kemi lojtarë tani që bëjnë çmos të kalojnë në një fazë krejt tjetër dhe mendoj që me kohën do të krijojmë si federat të zhvillojmë strukturat e reja, të zhvillojmë si në kategorinë U19, U18 deri te U12-13 nëse është nevoja, që të gjejmë çdo talent ku ekziston dhe të ofrojmë kushtet të nevojshme për një lojtar të tillë, që mbas 70 vjetë, 10 vjetë, një lojtar të arrijë aty ku ne dëshirojmë. Por duhet të shohim më larg se nesër. Nëse nuk mendojmë më larg se nesër, atëherë do të jetë problem. Ju jeni përgjegjës për zhvillimin e talentit në klubin ku veproni edhe si drejtor teknik, edhe për fund është pyetja e fundit, a do ta kemi ndonjë ditë sodin me ndonjë projekt për zhvillimin e talentëve të rinj në Kosovë? Shpresoj që po, shpresoj që një të ardhmë të afërm duhet të kontribojmë edhe atje, edhe mendoj që është nevoja për një eksperiencë të ndryshme nga çka dominon atje. Nuk do me thonë që na në pjesën e jashtme di ma shumë, është vetëm një proces i ndryshëm, ndoshta një mendim i ndryshëm, një strukturë, analizë ndryshme nga ajo që ndoshta dëgjojmë çdo ditë, dhe mendoj që shpresoj që me kohën do të jem pjesë e ndonjë projekti, pasi gjithmonë është në mendjen time që të ofroj diçka në vendlindje në Kosovë. Esad, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit Ora 7, ku patëm rastin me diskutu pak ma detajisht për disa tema rreth kombëtarës, ligës edhe gjithashtu zhvillimit të talentit në Kosovë. Faleminderit Kroni, faleminderit për ftesën dhe shpresoj të kem fat sot për mu nesër, por do qomi herët në mëngjes dhe do shikojmë lojën. Faleminderit shumë. Atëherë shikues të nderuar, kjo ishte linja jonë së bashku me Esad Morinën, trajnerin kosovar i cili vepron në Las Vegas të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e tani linjën e kalon në pjesën tjetër të studios të Shqipja.